Jo, unë vetëm ndoshta diçka kisha dëshirë shtoja këtu që ajo që vëre unë është që ka ndryshuar edhe qasja edukatorëve ndaj prindit në momente të tilla. Pra nëse më përpara edukatorët kanë qenë më të drejtë për drejta dhe kanë, si thua, riskuar më shumë, sot është kuptuar që prindit do t'ja themi, ja themi ashtu sikur se e shpjegove dhe në fundit prindit adresohet nga edukatorja tek specialisti. Pra prindit i thuhet shiko një specialist, sepse nëse më përpara ndoshta nga dëshira e madhe për ndihmuar, ndoshta edhe nga padia, flas para një dekade, edukatorët thonin që shiko se fëmia yt ka këtë problem, pra tentonin ta emërtonin. Sot informacioni është shumë më i madh fatmirësisht dhe është kuptuar që patjetër që prindi do t'i referohen këto sinjalet e alarmit, kjo është në të mirë të fëmijës, siç thatë ju, është ardhmja e tij në fundit në mes, por që edukatorja me të drejtë thot shikojeni te një specialisti dhe kjo do thoja ishte për ta referuar te specialisti patjetër, domethënë. Gjithmonë është ajo pjesa e frikës, domethënë prindi e merr me frikë, dikush e